Por fillimisht, do doja të shikonim atë që është grafika e 12 drejtuesve të qarqeve në Partinë Demokratike, të cilët do të drejtojnë fushatën në këto qarqe, por si thash edhe një herë, në krye do të jetë Dyshja, Flamur Noka dhe Edi Paloka. Ndërkohë, kjo është lista e drejtuesve të Partisë Demokratike. Në Tiranë caktohet Belind Këlliçi. Në Durrës Oert Bylykbashi nuk ndryshon krahasuar me 4 vite më parë. Në Lezhë Agron Gjek Markaj, në Shkodër Risi shkon Luciano Boçi, i cili më parë ka qenë në qarkun e Firit. Nga Zmend Bardhi nga qarku Elbasanit, shkon në qarkun e Firit duke spostuar pra Luan Baçin. Në Kukës Flamur Hoxha, ndërkohë Xhelal Mziu kthehet në Dibër, mos gaboj, Leonard më ndihmo, ka qenë apo jo? Kthehet në Dibër. Ervin Saljani është Risi, shkon në Elbasan, Ivi Kaso Risi shkon në Korç, Eno Bozdon në Berat, Bujar Leskaj në Vlorë, ka qenë deputet i Vlorës dhe është deputet i Vlorës, dhe Zoti Tritan Sheu nuk ka ndryshim, ka qenë në qarkun e Gjirokastrës. Ndërkohë, Leonard, nëse më ndihmon pak të bëjmë pak atë analizën politike përpara se të japim fjalën protagonistëve të politikës, nëse mund ta ndajmë mes njerëzve të Berishës dhe ish njerëzve të Bashës, çfarë ndryshime shikon në listën e 12 qarqeve. Pra, Këlliçi është njeriu i Berishës, Oert Bylykbashi i Berishës, dy cilët janë njerëzit e prurit e Zotit Bashë, Gazmend Bardhi dhe tre. Pra, tre janë emrat që dikur ishin pjesë e grupit të Bashës. Grupit të Zotit Bashës. Do të thotë dikur, po flasim 2021-2022. Po flasim pas gjatë para krizës së madhe. Po. Këta të tre, pjesa tjetër është tërsisht lista e Zotit Berisha. Tërsisht lista që ka pasur Zotit Berisha që pas ndarjes në 9 shtator të 2021-shit, ku grupimi i Zotit Berisha kanë qenë pikrisht këtë personat fjalë të cilës apo i përmende, po thuese të gjithë. Nuk ka në ndryshim kushe di se çfarë thelbësor, do shta Ervin Saljani në Elbasan për logikën time mund të bëj më mirë, duke parë qakën Elbasani si një qakë gëzhatë mafë në popullësi e kam fjallën. Nuk e di sa pun do bëj Gazmend Bardhi në Firë, është një qarkë shumë i vështirë në raport me elektoratin që kanë. Po? Dhe Luciano Boçi nuk e di tani në Shkodër, sepse nuk është se i ka lidhë diçka shumë... Po, si të duket ardhja e Këlliçit në Tiranë, duke fatë basurisht... Ka qënë në Tiranë, Belind Këlliçit... Humbjen e ti të thellë në bashkjak dhe punë. Ska lidhje, sepse Belind Këlliçit, po të marrësh kesh parasysh zgjedhjet e 2021-shit, ka qenë dërë më të votuarit, po mas me thënë më i votuar në Tiranë. Në Tiranë, oke. Si nga deputetet e Partisë Demokratike, po thëmë, madje shkoj 5.000 ca vota mbi atë projekt planin që pati bërë aso kohë e Partia Demokratike për se cilin nga deputetet.